Mosafiri ne kemi numër 1 patriot. Ama shumë patriot. Numër 2 arkitekt dhe piktor. Numër 3 humorist. Numër 4 aktor i humorit. Numër 5 skenarist i humorit. Jo vetëm për veti, po edhe për Nxhetin. Për Nxhetin, në të marrë vesh ai se i Shqipnisë gjinan dhimbjet. Do më thonë, i kompletun aktori nuk gaboj edhe ata që më shohin për në madhe. Ma i preferuar i skenës shqiptare sa i përket roleve, stand-up komedis, humorit të natyrshëm, aty për atyshëm, dhe me 8 për 18 vitër me radh, ka luajtur në shfaqen portokalli, tashu dalë në penzion se mosha për botë vetër, jo po, ndarje vështirë pas 18 viteve, por na vjen në oksigen dhe na kallëzon për planet e tij. Bjem në kohë bukur si temin, Binaj e ka, Binaj, ka mujtë mi bo Bina, skena, se me bo mi bo dhe unë Dinaj, Binaj, di shush bom, i thëmë të nëjë heke qatë qatër për më bjemnit. Okej, e kuptut, është polici, polici kol, është Edi Rama me të këmej, por më bjëtë gjitha është Florian, Binaj, eftojmë në skenë. Shumë e zjatë, shumë e zjatë, jo, kjo, direkt, Flori, më mbrëma gjithë, falinderit për duart rokitit, falinderit orkestra, falinderit gjithë juve që i këtu. Unë quen Florian Binaj, ato të partiz demokratike më thrasin Muli, Flamur, ata që më kanë inat më thrasin Zelenski, por ata që më duan më thrasin Shef Kolla, Edi Rama, Babe Bir, Atentatori, Gerhard Deci, Giancarlo Jalla, e shumë e shumë personaje tjera, dhe ajo që është më kërësoria, këto flokët janë të mija, nuk i kam bjellë, thjesht i kam bajtë 18 vitet rrujtme, po të ashtë nuk e rrujma. Falemderit. Ullëm të dajtë, ullëm. Që ku kjo ujnë, ujnë Shqipnis, gjatë e blejmë ujnë e Shqipnis. Shumë falemderit. Do këtë shumë aj mirë. Lezova li Barcolet, ku tha tha, se smilët to kanë në Kosovë dhe në Shqipni. Po? Tha ja, shumë e zhvillu në bujësia. Ku vla kërkosh, ku gjos për mjellët? Unë me të në tha njerës dhe të i mjellë të lokët. Po. Faleminderit që e ardhë, artest. Faleminderit dhe ti përftesim. Pa, kush artest që kjo është? Shumë faleminderit. Në bëtaj, s'ku shfaqet është? Jo të bëne e gua shfaqet. Pra ndaj me bëne grim ti që në s'ku shfaqet. Po, dhe pës putalu. Ke për ta majt nën. Ke për ta majt nën ti. Apo në majt nën. Florian Binaj, bajnë Binaj polici. Shqipe, mirës të erdhe në tokën të me. Mirës të gjitha, faleminderit. Mirës të gjitha në Shqipërinë e Veriut, se këshu kam qef të thrasë Kosovë. Janë kufit e e kanë vënë tjerët si kemi vënë ne, dhe ne vazhdojmë respektojmë ata që kanë thënë tjerët. Pa. Pa. E këtë banë kufit atë duke punali, me pritë me bohe. Se ashtu e kanë vizatu fuqit e mëdha atërë, dhe ne mregu, si që kanë thënë ata. Ndërkohë që Kosova është realisht Shqipëria Veriut. Aty fillon. Okej. Edhe për ndaj kam që fëtë atrasë Shqipëria Veriut. Që ashtë të thërë? Na Shqipërinë shë me thënë Kosovë, jug përëndimore. Tirana është për shumëll, është fundi Shqipërisë Veriut. Po, dhe, mas të janë njësë aja tjetër. Floriani, Flori është Vlonja. Vlonja, po. Nga Vlora. Nga Vlora. Që është situatën Vlorë? Mirë, mirë. Skafat e këtua përpunojnë? Po, po, Lungo Kalamare ka pasë shumë sukses. Okej. Edhe... Ta Shqipëritet bëti shëtitore komplet dhe një ukt, pak në kështu thotë lideri ujë suprem. Kështu e lideri ujë suprem? Një kemi në. Apoa? Po, po. Mas të e fillë, vjen Edi Rama, a? Jo, jo. Êshtë Edi Rama, pas ta vjen... A, që shtu rënditja? Po, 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 kështu rënditja. Lideri Suprem, shka thotë, më thonë, po, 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 Vlora... A ishë i madhe. Po, folje, i madhe, a i lartë. A po? Po. E, kur ka qenë Salihi, a u konë dhe a i madhe i lartë? A i është lartë, po. Se, kur shdo që bëhet kryeministër, edhe në tabel, ki prezentimi ndryshon, bëhet shkëlqesia. Pastaj, kur nuk janë më, nuk shkëllqenjë më. Po, shka du të bjerë shumë asnej? Jo, jale atë shëkën, jale shkurtimin. Po? Po, fjallë tjetër. Jo, dhe ënë, mu me. Fjallë tjetër. Shëkë, shëkë, ë. Po. Masnej vjen ajo, që shenë ato? Rë, dhe... Ki dhe në alfabet. Po, po, po. Ki a në alfabet. Ki dhe të në alfabet. Që s'ka? Oshtë edhe një a tjetër. Që s'ka? Rezef që më bubu për i shkja. Edhe me grëmën dhaja. Që kjo është Flori, ta në zërë që ato përshatë?
Na Florën kemi, unë e kalzoj që shto Florë, nashta nuk o profesionalja për televizion, po kom që e për kalzoj krejt. Na Florën e pim për herët parë u takova sot, e pim kaj kafe, shabë folim, e lam, natyrshëm, shka do që del. Shka do që del. Se do të më përgati një humoristikë, ose një humoristi horë? Ska pëse përgatitim i... Jo, veç, kam për të... Gjemili për thotë, shabë thu? Në ke për të majtë me në ti, për... Që shka pasem shkë personaj? Unë kam pas bëha të pizzerin, këtë Django, pizzeri Django. Që bishë pizza, po. Po, kurse Muli ka qenë i pronari pizzeris, du më thënë, që gjithë legët që fitoj nga pizza e bëte me dashnore. A po? Po, si... Ti? Unë i shkreti punoja, motor, shpet që... E ka pas Florë një barcolet shumë të mirë, te për të mirë, plët të mira, kur këtë dalën kashar ju, apo Top Channel-i. Tha që është lërë, këtha ishë kashari, me lokacion, tha që mu ka dhe zërë mingi, i telefoni që ti. Tho t'ju dalë planet tjetër, leshte tjetër. Ishe, godina e Top Channel-i në atë kohë ishte godina e fundit, s'kishtë në masi gjë tjetër. Oke, që atë ju dhe s'ka roamingi? Po, aty dilte roaming, nuk kapte do të në Tiranë, aqë lërë gishim. Me që e lafi ke Barceletat. Hajde. Ti e di që ka Barceleta shumë mira, ka dhe Barceleta shumë qia. Që s'bëjnë për qesh. Një që s'bëjnë për qesh për shumë, është një familje, morë një dele, edhe që ta kishim për qumësht dhe këshu, po s'bëjnë të asë qumësht, asë hante, rinë të këshu flinë të gjithë ditën, ta heqim qafe. E quen ke i shpi tjetër, erdi delja prap. E quen një qytet tjetër më larkë, erdi delja prap. E quen një shtet tjetër, mas dy javësh, erdi delja prap. Si për fundim, gjithë një mundësi e futur me i kuti, e futur në avion, në Amerikë. Hajde larkë. Edhe të sërdi më delja. Nga ka që ishtë. Ka dole më burë, nga ka gjithë gjithë njërë. Kjo është Barceleta më idiotë, po pra më qesh. Po më qështë më qesh, pa vonë. Ndërsa më të shkurtër në e di. A marë, a? Ka që ishte kjo? Ma shkurtër, a marë? Jo, jo, më shkurtër s'ka fillu e koma. A, okej. Më shkurtër është një burë shkonë një banjë publike. Hap derën, e, a. A ta bëjë, që lajfë shabë ka dohë? Që është tu? I thash që këta është ti me thonë dy herë. Tak derën, banjo publike. Ej! Kusho? Aj. Une. Edhe ja. Kusho, kusho? Une, une. I thash kush jetë ti, sa ki bukon që tërkusha, e në kanë zoma. Thëke une, kusho mërë, une, une. E tjera, tjera, se u ledhë mua beti për të banjot, përkallon të banjot turke, banjot në për Dubaja në të këne, kur pi bëni Shqiponjen, në detë si Dubaj që ka palmen, në këmë një që ta... Po, po. Shok i jo të jedi. Madhi. Kur të ti madhi, a? I madhi, e i lartë, dhe më thënë. Ka vendosë që të bëtë një durës, një Shqiponjë, si që ka Dubaj palmen. Po. Do kemi dhe një Shqiponjë. Dhe do vishti do blesh një shpi ke pënda. Ose ke lapa e Shqiponjë. Ose... Ke bishti. Ke bishti, ke kthetra... E do jemi komëshin, do është, shkujet i ke këthetra një, o ke këthetra dy. Kismet, ti rejtë vetër në dy. Unë e mendoj që Edi është biznismen i mirë, se ka pa që gjysa Kosovës shkonë në Dubaj, sa hargjoj me shku atje. Po, hajde këtu, thëmë. Që? Bëjmë i Shqiponjën dhe mirë në Palma. A do mi bëjmë Shqiponjën kështu originalin? Nuk e di, do shta do e vizatoj vetë dhe... Nese, mua personalisht gjitha këto gjërat më duken, jo Barceleta. Po, Barceleta këshu. Këshia të mira. Këshia. Si që e me dele, a? Po. E di kush është më e bukur në botë, për mu. Si Barcelet. Hajt. Edhe mbyllim kapitullin e Barceletave. Hajde. Në vjetën, kura diktatura. Okej. Po, prisim gjithë që do ndodhi me Shqiprinë, do në ndimojnë, as do ndimojnë, s'kemi bukë, s'kemi asgjë, s'kemi asgjë. Edhe do në lafet që do vi një person shumë rëndësishëm. Në jashtë që të ndimojnë Shqiprinë këto momentet vështira, këshu. Edhe gjithë po me ndonin, do vi jo Amerika, këshu andi këti. Marën vesh ditë në fundi, do vi nga Amerika. E thanë, do jetë nëj president Amerikan, nëj këshu andi këti. Vjen avion i rinas, hapet dhe avion, di ku shërdi? Ha? Delja. O, këja, këja. Shka pa Delja? U këthë për me shku, ati kështë pijë. Kua për momentin Delja? Ati e vazhdojnë, kështë pijë. Ta ta dhe plesht. Po. Fjesht bën lesh. Oke. Skenore, Flori ka shkru sa skenore, 8 skenore një avë. 4 për veti dhe 4 për aktor tjerë. Po, numrat politik, kohoret, edhe numrat e kolegve. Mesatarisht kaq. Atë lodhe kjo punë? Lodhe shumë jeshtë masë, sepse e gjitha duhet bërë për 3 ditë. Maksimumi 4. Filosh shkruar që djelen, pra djela gjysma djeles është pushim, gjysma djeles fillon puna.
thënë martë më kurën. Më kurën lezoheshin materialet, tentin lezoheshin, bëj prova në skenë, premte prova, shfaqe. Për një natë të gjërëshit, apo, portokallin? Para pandemis ka qenë dy natë. Premte të shtu. Dy natë, po, okej. Okay. Prej pandemis se gjirun fare, po. Pas të fillum me një herë një avë. Okay. Edhe aty kemi mbetur, një herë një avë. Kam mbetur, mësaj. Kam mbetur. Pse s'po thu mo kemi mbetur? Po se si mo. U bë gati, po. Tu është ajo kënga gitarit. Senet ka ndryshu me ko, ko, ko. Sena mo, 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 po. Okay. Sena mo. Edhe u bë gati 2 muaj e gjysë, jam larguar nga portokallia. Me kujtime shumë bukura, se 18 vite nuk jam pak. Edhe 18 vite kam qenë pa portokallin. Një jetë, 18 vite me portokallin. Sot 36. 36, po, 37. Edhe kam kujtimet më të bukura se aty u rrita dhe artistikisht. Po. Edhe ja u thash dhe kolegëve në takimin e fundit që bëra në takova të gjithë, i thash faleminderit për gjithë kujtimet e mira, faleminderit edhe për kujtimet e këqija se më kanë bërë më të fortë. Okay. Më kanë ndihmuar. A do më na evokuson të kujtimet të këqija apo të mira nga portokallia? Të mirat. Me siguri se je profesional edhe nuk del një emision. Okej. Okay. Po këto këqijat janë këto mosbesimet për shkak se unë s'kisha studimin e duhur për aktrim. Okej. Okay. Isha ndër të paktit në fund ngjera i vetmi që s'kisha mbaruar për aktrim. Edhe shkruajshë ti për krejt. Po. E kjo i pengon të pse ti përshkruan aktorët me Akademisë Pedina? Jo, ideja ishte që domethënë si do shkruash ti se ti s'ke marrur shkollën. Po as ju që keni marrur shkollën s'ke marrur për të shkruajt. Po të. Pastaj pse do e bësh ti këtë se ti s'ke marrur shkollën? Hajde bëhet ti më mirë, kush e bën më mirë ai fiton. Okej. Okay. Pra këto lloj cicmicësh i themi në ande nga po. Shqipëria jugore, jo po Kosova. Po. Këto ishin ato që të hanin më shumë kohë bezdisnin të jemë rratë, po nga anë tjetër të bënin edhe më të fortë. Mm-hmm. Edhe mes aktorëve ju e dini shumë mirë që është një konkurrencë në i herë dhe e fliqët. A ba atje është e fliqët, ta? është gjithë ande, kam përshpipje. Se bre, Flor? Po, ti shihesh që si e gjelos në aktorë? Ja. Pse si e? Sepse kjo është një dhunti që ne nuk është se ja vodhëm dikujt. Ne kemi lindë me këtë dhunti. Pa. Na e ka dhuru natyra, nona, baba, zoti, universit që rëndësika. Ne kemi linë me të dhuti. Ne nuk e kemi zgjedhë si dhe kemi sytë, sa të gjatë dhe jemi, si dhe kemi zërin, ku dhe i përkasim. Ne këshu kemi linë. Në moment që e pranojmë këtë gjë, shkojmë shumë mirë me njëri tjetë. Në moment që se pranojmë, ata që se pranojmë, krejon shere të gjëre më rrë. A pa të të lëshë, të më thonë me kolegë, të gjelëzit se Flori për di me shkru? Ato janë gjithmonë dozura. A disa energji në amarin këto neve? Po. Kjo është e keqe. A, din komuniteti artistike dhe shikusi dhe popli, sa energjia, shikusi të ndëruar, humbet të upërla kolekt në rveti. 90% e energjisë, 10% kur dalim skejt. Në pjesë atjetë më e vështirë është që ti të bluash brënda vetës, pa. Që mos të apërcjelësh në shpi. A, gjithë energji negative. Ti shpërthet brënda vetës gjithë këto bomba, që në shpi pasaj duke si kushtë dhe gjithë shkon vaj. Sa keq. Edhe në fund të shpëtar në skejt, me i bo njerëzit me qesh. Po. Po kjo është pastaj ajo mrekullia vetë, ku njerëzit vinë të mërzitur, të shojnë ty, dhe ikim duke qeshur, kjo është të ndirë si doktor, më shumë se aktor, po. Si e ilaci që merë, tak, shërus. Një qeshë tjua. Shërën plagë. Sa përqin të lojës suaj në skene, bëjshë të aty për atyshme, jashtë skenarit? Pa dje, pra fërsisht. Pra fërsisht. Shihet që shtëjshë vetë. Po. 10%, 15%. Pak ma tepër, po. Po, bëj, ka raste për shumën që ka pas raste që është krijuar e gjitha aty për aty. Aty. Sepse një koleg ka harruar një tekst, në kemi filluar duke u tallë me kolegun, edhe kemi pa që ka funksionu më shumë se skenari duke u tallë për kolegun, dhe kemi vazhdu, deri sa e kemi luar për dorë, hajde dhe ikim i kësemi. Hajde i kësë së botën, zdi mu improvizim, po, e kemi harru. Re dëshmor. Po pra. Flori, po a polici vogël? Polici vogël ishtë në kopësht. Ato e la. Se këshu kam qef të nga të mëjë. Jirgeni është... Ka vazhduar në Portokalli. Vazhdo në tjetë në Portokalli, okay. Po. Edhe për të bashkuar me... Për të solidarizuar, si të thuash, me ikën time, ka vendosë që mos të bëjas policin e vogël. A se lukë policin e vogël moa? Po. Shqy që e kemi lënë për një moment të dytë bëjmë diçka tjetër bashk jashtë Portokallis. Okej. Okay. Edhe sepse publiku i do shumë, si dy policat, si babe bir, po. Ne gjenë vetë vetën. Si ke 2 metra, si ke 1.50. Mesatarja që të delë, gjithë këtë, që të pari. Edhe, gjëja që në knaqë më shumë është që në dunë fëmijët. Dhe moment që e kuptom këtë gjë, filluam dhe humorin tonë të abim me kode, që batutat po themi për të rritur, të i kuptojnë vetëm të rritur, mos i kuptojnë fëmijët. Sepse nuk duam që të përcjellim dashi pa dashi
atë banalitetin që akuzohen shpesh. Po, a je i ftuar për dërimit banaliteteve në televizion? Edhe në qoftë, edhe në qoftë, çfarë stadit kodimit që po thu? Sot, nëse themi për shembull, unë thash mbas orës 12 natës, po. Nuk ka kuptim se del në YouTube nesër dhe shef tjetrin 8 mëngjesit. Po. Po pra, kështu që unë mendoj që po të thellohet kushdo, nuk ka nevojë të shkojë ke banaliteti. Pra. Ka mjaftueshëm realiteti shqiptar. Po ki mungesë ideje, do të shkojë në banalitet. Kur hidhesh banalitet, do thotë që s'kish ka jep mos. S'kish ka jep mos. Edhe zbret. A i din qytetet e Kosovës? Po, si din. Cilat i ke vizitu? Pejën, me që Ralafin Pej kanë vure që quna, po si në mos, gocët janë shumë gjatë. Gjatë? Shumë gjatë. Po, edhe i stoki janë shumë gjatë. Janë djerë si polici vogël në ca momente. Prizrenin, Gjakovën, Vishpesh, Prishtinën, Ferizaj. Këto kam qenë më shumë. Pasta kam kalu, kalim thi, po nuk kam daluar në qytetet e tjere. Shqiptarët e Maqedonisë ai ke vizitu? Po i kam vizitu dhe Gostivar, Tetov, Manastir. Po, po. Bravo Flor. Edhe është një ndjesi shumë e çuditshme kur lexon librat e historisë dhe pastaj shkon në këto treva. E sheve. Po, shkon në Ujqin dhe thu, po mirë, pse kemi lën ndodhin kështu gjëra? Pse vazhdojmë ti lëm të ndodhin kështu? Pse vazhdojmë të bindemi vizave që janë bërë para një shekulli e ca? Por më vjen shumë mirë ku dëgjoj gjuhën shqipe kudo që shkoj. Edhe madje aq përhapur jemi ne, saqë edhe një udhtim timin në ca ishuj të Mezdheut, na çon në një ishull të largët fare, kështu një emër grek i çuditshëm shumë këto me bashkëngëllore dhe zanore mbrapa, siç i kanë grekët. Po. Edhe thash këtu s'do ketë shqiptar fare. Shkoj aty, "A, polici!" Domethënë aty kishte më shumë shqiptar se grek. Dhe më vjen keq që nuk bëhemi adetar se mërziten fqinjët, po bëm në adetar. Kur bëm shqiptarët adetar, mërziten fqinjët. Kurse kur bëm fqinjët adetar, do të është do gjëmë regull. Duhet kemi turp nga njëri tjetëri, duhet kemi turp nga emrat tanë, duhet kemi turp nga vëndionë. Këtë janë gjithat gabuar. Pse s'pë bëm në adetar, Flor? Po se fus, kam pështymin se fqinjët janë ata. Na i dhënohën. Ne, po. Ne kemi pas fatë në keqë, fatë në mirë të lindim në këtë tokë të bekuar, dhe fatë në keqë të kemi këta komshi që kemi, këta fiqin që kemi. Dhe për shumë, kanë arritur dhere aty sa që na bindin që të kemi turp edhe nga emra tanë, emra shqiptarë, përdorim emra të huaj. Qëfare, hajde shembol i fëllër? Po, për shumë, kanë turp të përdorin emri fitore, të avërin fitore, dhe thonë Viktoria. Ma bukë. Fëmija ime që e Viktoria. E një të fjallë. Po. Kanë turp të quajnë fëmijën Lavdi, ose Lavdije, ose Lavdosh, Glori, ose Gloria. Gloria. Po, doko që ne kemi ca emra që si ka bota, shumë kemi emra flamur. Këtë gjunë e anglesit të këtë flag. Flag, po, flag Robertson, aji është një unirë. Po, flag. Ose emrin tënë, Faith. Faith, jo. Kemi, jo, s'ka. I gjua shqipë është aqe bukur. Asë Floris, ku më dikur. Gold. Jo, s'ka. Gjua shqipë është aqe bukur. Dhe aqë para kohë në gjuhët e tjera, sa që fjallën Ylber, ose në gjuhët e Ylberit, si logo, e ka komuniteti LGBT. Po, ne kemi fjallën Dylber. Po dhe? Po pra. Ylber. Po, dhe Dylber. Ha, me dy për para. Po pra. Po dhe? Pra ne kemi dit për para që ata do kemi të logo. Po, më thënë, e din, po, e din. E kemi dit, e kemi thënë këtë emër para se ata të vendosin që do kënë logo. A kuptoti se para është gjuhë shqipe? Një gërëm për para. Një shkronë për para. Po, një gërëm për para. Po, shqyqë që se kemi thonë të Ylberin këtu. Se kemi në një shok të kohë e një bashkë Ylber. Ylber, po. Mund të ndrojtë, a bëj Rainbow. Rainbow? Rainbow. Aslan aj? Aslan. Qysh me avon? Lion. Është Luani turqisht. Lion. Ose ata që kanë njërën Altin, për shumë, është emri Flori, po turqisht. Altin, po, Flori zbën. Se marre. Që që... Zbit tu e që ka lemnet? Vajza e pare ka imi Krena. është një lumë në Gjakov që qëtë Krena. Të shpia jeme. Në Shqiponia me dy Krena. Dhe shkurtimi fjallis Krenari. Për këta? Për këta. Bravo. Djali Glauk. Glauk? Po. Për shkak të Albin Kurtit.
Ushak parlamentit. Po, të reklamuke, po. Dërsa, vajza dytë Vjosa, si Lumi Vjosa. Super. Faleminderit. Ta shortja? Sadina. Sardina. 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 E pas ka ekrën? E ka Sardina, pra Sardimne. Sardimne, Sardimne, Sardimne. Ok. Është bashkim e emrës. Ok, Flori. Që kjo, Flori, ke për të majtë men? Jo, ke për të majtë ti men. Flori, për dalim pak te Edin, a e imiton Edi Ramën nga simpatia ndaj ti, apo je neutral, apo të bën nervoz? Në fillim ka fillu nga simpatia, okay. Më pas u bën neutral, dhe tani më bën nervoz. Bën nervoz sepse, fatkesish, ku rrinë shumë vite në qeverit, gjithë më basin lidhje me realitetin, nuk kam tokzim. Pa. Shkarkojmë kotë kështu, vëndë pa vëndë. E gjuhin energji pa lidhje. Energji pa lidhje. Ndërsa në fillim, Edi ka qenë personaj shumë karizmatik, shumë ndryshe nga gjithë kasta tjere politikanëve. Okay. Kryetar bashkia që dilte me sopat. Se? Nga bashkia, se priste shtyllat e drurit kohës e në verit, se do bëjë rruga, se tjera me radhë. Gjë që nuk e shije në atë kohë, i shije gjithë në kostum. Më pas, pastaj mori qik pozicion më serioz, dhe unë fillova të jem qik më neutral. Okay. Duke studiu, ndërsa të tashi është ajo që të thash. Por prap, për shumë veta është ai i lartë. A është ai i lartë? Sa përqind në Shqipërisë për të thojnë ajo është ai i lartë? Po, 10.000 veta po. Të mirë. E në Kosovë? Se di, do të thonë më pak, shumë më pak. A më shumë e kena ai i lartë na, Kosova, kryeministin, ku janë nis kush ka qenë para, prej Hashimit dhe sot apo Shqipëria? Do këtë ju jeni ma ta pasionuar ma. Për shkak po, për shkak komunizmit, domethënë ne. Shumë e doni ju lideri. Ndërtuar ai Ajo ideja që kush është miti, kush është aty, është i përzgjedhur. Ai lart. Është ai lart. Edi ku fshatat për popullin, ata poshtë, a? Edi për popullin thot, lum ju që më keni mu, dhe mirë unë që ju kam ju. A ke pas dhe problem me Edin? Jo, asë problem. Se kanë këta... Jo, në fillim kemi pas shumë ardhëni... Qfarë? Si tush, takosh, o, këshu. Që shtush keke? Po, po. E tash? Qa bo mirë si, a vazhdo pikturën, a vazhdo shu, po, vazhdo, e? A mës... Më mbra pa këshu, mirë, mirë. Tash maftof, ta? Dërsa tash jemi në kursit ndryshme. Lider shqiptar ja marri një natin aktorve, këngëtarve, poplit vetë ja marri një natin, si këmëj, si jamëj. E kam bezit i thush të vërtetën. A, e kam shumë bezit. Së pravojnë ta të vërtetën. Jo, dhe na unë kursin gu si politikanë. E Kosovës. Jo, dhe unë i du, mas Albini tranon, a krejtë. Ashtu, ha? Po, kam posterin e ti. Êshtë vërtet që e kemë për tatuaj? Po, fshijet. He, del Hashimi, he, këtë njisa, del. Levizë. Ja, unë kur singusi se i du shumë. Me që mjë nësut. Ni janë. Jo, dhe unë së kësha guzusi ti, shemi tonë. Jo, për më politikona ma të ljotë, se të Kosovës, ma kakao, s'ko. Po kur si shoj, zdipse, e kom i farfrike. Edhe në si shoj, mjafton t'i thua është vërtetën edhe ku a këtë thëmë gjithë. Po, mësë folë ti dhe mekë mësë i thuj ti mësë e këfil poplin. Jo, jo. Ose, a i lartë. Dhe i venit. Besa mund bje mu quja 5-6 herë, se njeve nga ndronë për ditë. Po, një dojnë shumë shumë. Po, shumë zotën. Ku jëmë që tash, a ku më mrejt e Isa? Jo, edhe dhe. Abdullah Hoti. Albini? Albini, po. Ne? Albini, dë? Dë, po. Tjetër? Qas bo vakin? A ta bojmë edhe një rëzirë që t'i polësh. Edhe jemi mrena. A i isë, sa i s'di mungi. Isë. Ka qef edhe ka t'yherë. Mirë jemi qëtash. A i në rëmë tënë? Shqyër karikat e buta. Bëllë me tutu që është, pësë më bojnë e santa. Dhe këmë të forta. Po, këmë të forta. A të gjelëzon jeti si piktor, se ti e piktor i hatashëm? Nuk e di. Se ti të kanë lidhë dy sene, humor për të kalon jeti, piktur për të kalon. Po, pra. A ma humorist jeti se ti? Ma dje... Me thënë drejtëm, i bërë shumë për qeshur atyre që je progën. Që je progën? Po, i bërë shumë për qeshur. Pse? Nuk e se kemi bërë një sfit bashk. Në pikturë? Po. Ka pasur një mundësi, do vinte njërë në një emision Top Channel, po nuk erdi, sepse kërkoj tjetër gjë për me, unë nuk pranova, e thashtë që se do të bëjmë garë vizatimi, bëjmë, do të bëjmë garë karikaturët, bëjmë, garë pikturët, bëjmë. Po të që kërkoj të jo, dhe sërdi. Shka lypja i tjetër? A i lypja që të bëjsh a unë si a i.
Mu maskusja i budota? Po, mu maskusja i, po. Po? Po, se ka qef të shofi vetën, kupto? Aha, po. Si beson vetës, ha? Po, i thash, meri pasqyrë, ma gjithë kohës para, kështu edhe... Bukur mirë të përngjarë, po, pasqyrë. Dhe nuk erdi si përfundim, po... Besoj se mënyra më e mirë për ta kuptuar është që bësh një të ngarë. Mm-hmm. Edhe me kuptu, kush vizaton më mirë, kush vizaton më keq. Edhe iki, a? Po. Okej. Okay. Unë ka pas bëllë dhe sfidan, kur kam qenë akademi të ardhëm me pedagogët, i thoi, hajde bëjmë se mburëshin pedagogët, që ju studentët nuk jeni vite dritë largë në eshte e më ratë, hajde bëjmë i sfidi, thoi. Live, që to? Po, live, sytë gjithë. Zgjidh këtë dushti nga nxënësit, shokët e klasës, atë do bëjmë 5 minuta ko. Kush e bën më mirë, fiton, dhe del nga klasës të hymo. Po, se edhe aprovimin? Po. Dhe kanë dalë gjithmonë pedagogët. Pi klasës? Po. Ta kanë kalu ty? Ta tha, kush fiton, del nga klasa? Jo, kush fiton rri. A, rri? Kush fiton rri, kush hum, del nga klasa dhe s'vje më. Me qëllëm s'kan në zatu mirë, ta vishë për shumë me bina i sanë. Po. Edhe mos po më morë me ne. A pra. Se rruga e shkon, vazhdon. Edhe po së erdhën punë. E që shtojnë shqiptarët, flërë, po, së pa kalëzove, shqiptarët thojnë me punu një muaj e mi marë rrugën, që është një ditë. Po, këtë e kanë këshu që, që kuptimi ka të punosh 30 ditë, e të paguash i herë në muaj. E mirë është paguash 30 ditë, e të punosh i herë në muaj. Kush të ka kuptuar rëndësinë dhe peshën e punës që kjo? Kështu duhet shqiptarë si pra, punon një muaj, paguaj veçi ditë. Po. Më thonë që ati që e me rrugën. Po. Luzja, ku a luzja për të kalis? Renata. Po që i më unë, në lobe të umorën e tjerët. Jo, jo. Renata, bëshaka më bëshaka, bëshaka. Jo, në jo. Renata është në Portokalli dhe gjerë rastin të përshëndes sepse është një nga aktoret femra që ka më shumë imitime të shumë personajëve publik. Duhet fillu nga Angela Merkel, Monika Kryemadhi... Shumë mirë i bëna, ja. Po, madje mund bënte edhe këtën, që se do fitonte për presidente kjo... Lepeni edhe atë mund të kapte shumë bugu. Ne ta bënë që tash edhe kemë shka... Mas 5 vjetës. Jo, bënë që tash ne ta lunë, se kemë shka përbua i gara, tash shqyqë që fitoj Macroni. Edhe është vërtet një aktore e jashtë zakonshme. Po, po, shqie ta. E plot të tjerë, plot të tjerë. Flor, shka doj me full tjetër, hajde, kësot shqipni, jo shka dush ti, pse jo ti, ti shto ashtu kime bojë mision tonin? A vashë? Kur kime janis? Po, për momentin jam në fazën e përpunimit, bërët gati gjërave, patentimit, okay. Që shumë i rëndësishëm sot, që shumë artist nuk e din, po. Që duhet në të gjithëson, dhe kam qef nga shtatorit, dalë me i program tërsishtimin, pak shumë dhe kjoj juaj, pra ka element një emision bashkëbisedues me bravo, publikun, bravo, me shumë humor, bravo, me të ftuar që nuk na mungojnë si Shqipërisë në Kosovë, edhe me kamerat fsheta, okay, edhe me monologje për, me humor për të tundi qik njerëzit nga... Monologje, nga duja të do më angazhu dhe aktor? Po edhe aktor duha të angazhoj. Du të kryo një njësi tjetër si të thua që po, njerëzit kemë mundësi shprehen. Ndërko, paralelisht, jam duke bërë prezentimin bashkë me Arilena Arën të emisionit të rinë ABC, okay, që quhet Piranjat. Piranjat, Peshqita, që hojnë. Kënë pihani ashtu? Do hajmë këto fenomenet shoqërore shqiptare që ne i shojmë, i kemi para syve dhe heshtim. Cilat janë ato? Një nga më të frikshmet është pedofilia online. Pedofilia online? Online. Ka shqiptare që e bojnë atë puna? Ka pa fund dhe fatkesish ka dhe prinder që i lelë celularin fëmive, vedem që ta pinë atë makjatën rehat me cigare, këshu. Dhe nuk e din farë se që shojnë fëmijët, se me komunikojnë fëmijët, dhe kjo është të mërshme. Dhe ata janë viktima e parë që bjerë në kurthin e këtyre pedofileve. Pedofilia online, po thu, shqiptari, i moshuar po, me një fëmi, po, shqiptar po, bojnë po, pedofili po, online, a? Po, po, po. Në Shqipëri? Në Shqipëri, në Kosovë, ka? Ka dhe në Kosovë. Qishbe? Një nga rastet është një ish mësues që ka dalë në pension, që ka dhe mësim fillore, dhe që nga cmon një vajzë 15 vjeqare, pa i dhe në shkas fare. Dhe që është të mërshme. Gjithashtu, quna të ri, mes Tiranës, mes Sheshit, Skënderbej, duke lënë takime me viktimat e tyre, dhe këto janë gjëra që njerëzit i dim, por thonë, deri sa s'ka artë të kun, jam regullon, nuk përpiqen të luftojnë. Ka është vetije shqiptarëve, kemi dhe të shprejnë, që se mdodhë mu, po, mirë jam mërë. Kemi dhe të shprejnë, a i gjarë për që së mbicko mu e rënoft në 100 vjetë. 100 vjetë, po, që shto thojmë na, para me nështë të thojmë. Po, edhe lumë gjarë për i. Po, që... Po përjetar nëj, po, u knashë gjarë për i. U knashë, dhe, do dhe, kjo është qëllimi këti emisioni.
që të shkulli çik shoqërinë shqiptare nga këto fenomene që kalojnë, shkaktojnë dëme dhe higjin dhe spagu asnjëri përveç atyre që vazhdojnë titojnë aty. A ka më pas efekt? A mendon që ndikon emisioni televiziv i ju titash? Kur është i mirë, a ndikon popull? Besoj se po. A ndikojnë shumë më lehtë to emisionet tjera që janë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri që e degenerojnë popullin, që e helmojnë popullin me kulturë të ulët, me fjalë banale, me qasje mëzvet. Cili është efekti më i madh? I këtyne? Efekti më i madh është fatkesisht më i keq. 1000 plus edhe 1 minus, minus del rezultati. Dhe fatkesisht i tojmë një kohë që muzika është e fliqt, programet televizive janë fliqta, ku nuk ka më vlerë vlera, ka vlerë antivlera, ku të rive u thotë s'ka nevojë ti të bësh asë shkollë, asë të bësh i zotë, asë studiosh, mjafton të vish, bëjmë i levash trurit, nxjerrim televizor, të shfrytëzojmë, shtrydhim, hedhim plera. Dhe këto emisione i duan jashtëzakonisht shumë. Ne, e di kush e keqja, mendoj unë që të këshin të e gjenjë vetën, e gjenjë një unitetet në fund botës, edhe në honë, e gjenjë një keqë, e gjenjë një të keqë në honë. E gjenjë bindë akord mërën vesh vetëm tu pa në sy, dhe fillojnë të bëjnë keqë tjerëve. Ndërsa ne të mirët, themi prit të hape qik djeli, prit të qetësoj qik deti, prit të pushoj qik jo era, prit të këshu, ja se sa ta pikët kafe, ndërkohë ata e kanë bojt 2 gjiro, 3 gjiro, 4 gjiro, 5 gjiro pare. Që që përndaj po fiton në keqa, jo vetëm Shqipëri, jo vetëm Balkan, në gjithë botën. Okej, na kemë dertin për ne. Për ne. Se bota me gjitha të e ka një standarde, ka një siguri shtetërore, nësi kemi asë ato, asë ato. Dikur duhet ishe shumë i zoti për dalë televizor, sot... Duhet ku puni pa zoti me dalë televizor. I pa zoti për dalë televizor. Ose i jepet një të hapsirë, si një të zoti, si një të pa zoti në një emision X për shumë, la fi që bje. Dhe kjo dëmëton shumë shoqëri. Të gjithë. A e lënë shtetin fajtorë të gjithë, pa diskutim. Të shtetit du të me posin zuhtu, me ndërhy. Pa diskutim. Shtetit është shërbys i popullit. Pra e kemë zjedhë që ti të shërbesh. Po, na paguim të atim që shtetit me nëmbrojt punën tonë. Po. Por një moment që i lartë. A i lartë për e burë, da? Po, ju miu që më keni mu dhe mjerën që ju kam miu, që këtu është... Ajo ndarja. Ndarja. Shohet në shpesh në për emisione televizive Musafira, a shkallë kështu me porosia, jo? Nuk e di. Ski në një informat. Por di që unë e patronajzve, nuk e di sa është gjuar këtu këj problemi patronajzve. Në kone në verit kishim spi unë atë lagjes. Po? Sot kemi patronajzve. Që i bje? Që i bje që patronajzve, gjdo banor, ka një spi unë. Sot në vidin 2022 mbas Krishtit. Pa, pa, pa. Dhe a i di ku e ke shpinë, ku e parko makinën, ku e qonë fëmijë në shkollë, kë ke preferencë, që stacionë e shefet janë në rratë. Ku e tojmë, ne? Shqipënia, dhe më thënë, ka vazhdu që ato sigurimit që shukonë. Êshtë... Edhe të nga kanë vazhdu shqiptarët. Êshtë komunizmi, IOS 13 të update dhe fundit. Po, Max, që shtirë ta. Kjo është. Ku po e tojmë, ne? Dhe ajo që imësojmë fëmijë dhe shpi, nuk funksionon, nuk pi uj ja shpi. A ato që fëmijët mësojnë shkolla, nuk pi ujë pasa e është shkollë. Dhe i ecim gjithë qore ditë rënde i këte, pse një mjek nuk ja delë Shqipëri, pa ja delë Gjermani. Pse? Pse një punëtor në ndërtimi nuk ja delë Shqipëri, ja delë në Gjermani, Itali, qënësitë. Pse çdo profesion nuk ja delë Shqipëri, ja delë jashtë. Sepse vetëm e gjithë që funksiono Shqipëri, po ndoshtë adhe në Kosovë, nuk e di më mirë sa ju, është që ti shërbejmë atyre që janë për të në shërby. Pra në vënd që nga shërbim ata ne, i shërbim ne atyre. E pse nga të hujt i rrimë në kom, qiri në kom, do të rri qyqare që ka thonë fishta? E po se... Jeni huj na? Ne e shkrim si gjalpi në tiga, që a, erdi huj, lëngë në guja. Pse, Florak, i studiu hajde se ti, shumë pilot shëkrit me si fenomene. Ka të bëj edhe nga izolimi, ka të bëj se ne gjithmonë mendojmë që e mira do në vi nga tjetëri, zdo në vi asjerë nga njërin tjetëri. Do në vi nga të hujt, nga ta që s'na njofin. Nuk do në vi nga vlaj jo, nuk do në vi nga komshiu jo, nuk do në vi nga bashkëqytetari jo, do në vi nga të hujt. Edhe të këshjet nga kanar nga të hujt, po presim, do në vi dhe e mira nga të hujt. Presim, edhe 100 vjet tjera, s'ka problem. Do në vi nga të hujt. Do vi një huj që, ku të kemë ngellë vetëm 2 shqiptar, a i do thot tani do bëj mirë. Po, ku të kemë ngellë vetëm 2. Ti e punëtor, ti e zavend si punëtorit. Ka pet shefi huj. Ndërkohë dhe politika, për mendimin tim, do të mësoj përveç se të ngrejt duart duke bo simbolet e ndryshmet partive ndryshmet, do të mësoj dhe të hapi kranë. Dhe jo vetëm të ngrejt, për dhe të hapi kranë. Se
është bërë politika Ballkan përgjithësi, është bërë si e ndeshjet e tenisit që lozi vetëm dy veta. Edhe po u do që ai vazhdo los. Edhe po u do që tjetër vazhdo los. Ndërkohë ikin brezat, ikin vitet. Nëse bëm shumë serioz mua. Jo, ba, se jo, shkop se para gora i na mësua po api bojnë Shqiponin edhe në Shqipni, na këto mytëm to po. E bëjmë. Edhe jo, a? Kur? Kur do? Jo vetëm stadium. Në stadium është banjo si se ama. Stadium e ze lëmza Shqiponin. Ai shumë e bëjmë. Ai shumë e bëjmë. Po gjithandaj, sidomos kur udhtojmë në vende ndryshme bashkë me grupet e reja që shëtisin nëpër male që kanë filluar fatmirësisht tash rinia të hypi maleve, në çdo pozë është kjo poza. Po ti të kum pa vaj Shqiponin të bë me flatra vetë ajo. Po. E la se kuptoj që po bitet. Pla plup për të. Po do të fluturu. Normal. Polici ku polici? Kola. Shef Kola për momentin është tërheq çik. Po, a të kujtohet çish falshe? Si polici? Po, po. Sa probleme shtjellëshe? Shumë probleme. Çfarë? Sa ke pas rrogën si polic? Rrogë. Po. E do me euro apo me lek? Që është dje ma letë për trunin të tëmë? Është e vështirë. Me bo, me... Do të me shpik ma kilogaritë. Shka më ishe me ble, me rogë? Me rogë? Po. Pagu dritat, pagu ujë, edhe gjysë buke. Ke Kola për shumë, e kam thënë ke i monolog para shumë vitës që unë ku leva, prindrit u nisën për mal, s'kishin ku me mlonë, e mlanë ke foleja e Shqiponje. Po. Bipon mal i zuni bora e serdën mo. Edhe më rriti Shqiponja. Dhe i farpike, se fillova të hongër më shumë se klysht të Shqiponjës. E më përzoni Shqiponjës, se i lash pa bukë. Poshtë mori Ariu. E më rriti Ariu. Dhe i farpike, se fillova të lohë dhe arushën pa bukë. Edhe pasaj, pyte ishe si u bërë policë, si vendosë të bësh policë, edhe erda vendosa kërë u rrita u bëna adoleshente, e pashë kjo vend si ishte për mu dhe i ka jashtë shtetit, shkova në Tiranë. Edhe u bëra biznesmen, fillova të shitë banane. Banane? Po. Okay. Ka qeni periudhë Tiranë që gjdo rrugë ishte e verdhë, lartë nga mimozat, poshtë nga bananet. Shite ku do banane. Si, si. Edhe duke shitë banane aty, ke cepi, t'i gjoj një gru që u lëriti, hajduti, hajduti. Nga banka kishe dal një hajdut, që po kishte vjedh legët, edhe po ikte. Edhe po ikte, edhe po s'po e kapte asë njëri. Unë tu shqit banane, thjesht gjatë akomën. U pengu hajduti dhe gjithë më falinderun. Aty e kuptova që ndeshe me u bo. Policë. Të bananët. Tashën në Kosovë shpetë kanë mi hapë tregën e majmunave. Majmuna këna më shqitë. Seriozisht. Të i din që farë majmuna. Që majmuna? Majmun, mërbun, majmun. Njëri po majmun, që? Se ka shumë. Fa seriozisht e pa flërë, që une kom talent për humor. Ka herë bëj humor, do këna prej ma. Jo, po kjo është në Shqipëri, në Shqiptari... E mundshme. Gjdo gjë është e mundur. Po pra. Po. Po ta shqy shpiloj, ma haj bun a i gora, zbun a i gora. Qa të dushti? Oshtë e Barcoleta me dele dhe e që jetë Ramira me të keqen. Edi Rama. Qysh më nën Edi Rama? Qka thot për të me veti? Ose si personaj, ose si flërë ka të zërë e shafat Edi. Për pas asaj, lumë që më keni, mirë që ju kam. Me thëmë drejten, duhet kesh një shkollim dhe qantë për ta studium këtë pikë. Psikologjit i shkatë rëmë. Po, kam për shtypin se është lodhur, përveç se është finjur nga pushteti, po do t'hiki, po nuk e le do t'ashi. Se le pushteti t'ashi me i. T'ashi është këthyre, kështë shërbim pushteti. Edi, që mëndon për Albinin? Kam për shtypin se është shumë egoist. Edi. Edi pra Edi. Albini... është djallë shumë adetarë, por ai nuk e kuptonë mu.
E kë vuqiqi, që është doket e di? Është shumë flori. Shumë përsmari. A të kramë nëjtë me të shuma? Shumë. Ku o vërtet përve t'i kërë? Sa i urtë që është. I urtë? Po. I meqëm. Po, a që t'i e ka gojra, ja? Mu vje keqë sinqerisht që ne... Dë më thëmë... Tashi ishte... Jemi dhe me Malnjezi. Pra edhe kryeministri Malnjezi është shqiptar. Ha. Edhe... Kosova si Shqipëris pa diskutim. Edhe Maqedonia. Edhe Maqedonia... Po. Po thuaj se... Kanë me marrë dikur. Po, kanë me marrë. Dhe jemi kaq afër dhe kaq larg në të njëjtën kohë. Vjen një zakonisht shumë keq. Pse duhet ne me i bë mirë njëri tjetrit nëpërmjet një tjetri që s'na do të mirë? Po. Po kon direkt. Po. Pse duhet ne kemi kufi kur gjithë bota çan për shemb mes bashkimit evropian s'kan kufi? Po. Po po tishme targ tjetër do ndalosh. Pse mos ta bëjmë ne këtë gjë? Se duhet presim të na thonë Bashkimi Evropian mirë bëjnë. Hajr bëni. Po, bëjnë. Se jemi frekacak? Pse mos ketë shitje bleri dhe me lek në Shqipëri? Këtu s'ka ku mi bo lek. Këtu s'ka, po, po. Nuk ka një exchange, për shumë këtu s'ka lek. Dhe më thonë, nuk ka në Kosovë, s'ka mundësimi me këto denarët e Maqedonisë, Sarbin një të rëshkup. Pse si bojnë? Pse mos me bo këto? Këto e në ca hilet vogla, se gjithë bota bo hile, vetëm ne drejt e drejt. Përplasim kokën, pastaj ecim prap drejt, përplasim kokën, ecim prap drejt dhe sillemi po aty. Pse mos më bënë vet? Pse duhet më prit nga tjerë? Na të presim shu Albini dhe Edi Rama thëshim. Albini dhe ke kena më bashku me Shqipni, Edi Rama edhe ma shumë më bashku me Shqipni, e me krejt edhe ma da shumë të vetë, po. Se bashkimi më bëfuqin, thot Edi. Po, po s'ma marmene që Edi është pëthu flërti Edi në ma mirë atje. Pëthu Të në mi dëmtu shqiptarin edja? Ja, nuk besoj. Kam frikë se nuk kupta. Nuk kupta. Ose ka këshiltar të këqi. Ose është naiv. Naiv nuk është. Nësë ato lutë në lojë diplomatike du të me apë dorën e në fund. Po se ka mendën e pas fumaj. Po, a dhe kemi dorën e për të adhën në fund? Po më në këputa. Po, sigurisht. Ku të shkoj ju pun? Unë e tash për të shoqë që për shemëll edin s'pi dojke për më jep në kuptu që a Sali Berishë së dërë. Sali? Shiko, në Shqipëri, 32 vite e në vetëm 4 figura. Sali, Edi? Edi, Ilir Meta. Edhe? Edhe, pra këta. Këta tre bashkë. Po, edhe Fatos Nano. Fatos Nano, po bëjë kësë falë për botë. Ka marru punë. Dhe në 32 vite, vetëm 4 figura, është rekord për rekord Guinness, tërkohë që ne duham të ngjajmë Amerikës ose Europës, ka ndik me 10 kryeministra italianë. Morë Clintonin, mos është Barack Obama-n së shemo. Shive, përshonë, Sali Berisha ka qenë që u ka qenë... Bushi. Bushi. I magë. Babushi. I magë, po, babushi, bushi. Ka qenë babushi. Iku babushi, erdi Clintoni, bëri 2 mandate, iku Clintoni... Erdë bushi. Erdë bushi, djallushi. Po. Iku dhe Bushi 2 mandate, erdi Obama, bëri 2 mandate, iku dhe Obama, erdi Trumpi, bëri mandate, iku Trumpi. Sali që të? Vazhdo vazhdo atë. Stabil? Shku fajën Amerikanëve që sënë në hatë ola ta. Jo vetëm e i, jo vetëm e i, po shumë tjerë. Po. Se po flasim vetëm për edin e ka zënë lemë za të shkretin. Hajtë besë gjina. Në qikuj atë, pi qikuj. Hajtë. Qelë rëpi, hajtë. Në më të kryeministri i kemi nësot, ka ardhë në pushtet kër unë kam qenë 12 vjeqë, dhe i mbaron mandati kur t'jenë 20 vjeqë. Po, që ky mandat? Ky. Dhe i delin penzion të i kjetin që du. Duhet me uqu pas taj për... Po, normal. Kjo është ajo që në shkon në Shqipëri, edhe në Balkan. U ta lider ton, Flori, si kënej, si janë e, e kanë po që ne imi popull peshkë, në harrojmë. Bravo. Në më thonë, dëtërojnë më najtë ka 30 vjetë, dhe i timojmë në manë kush janë. Po, se në harrojmë, që 30 vjetë, dhe ta tonë të kena që 22 vjetë, vitë që to figura. Po. Kërë kush qeter? Zdi o martu në ajoni për politikanë të ndërkopile. Me ndërshu t'i shkanë status të vetës në toni njo. Flori, a dolin pak e në piktur? Dani. E ke kry në Shqipëri, kuptohet, edhe arkitekturën. Po. Dhe cilin nga këto dy artët kalon, cilit prek ma shumë? Kanë në gjashmëri? Kanë gjashmëri, për shumë një vizatos shumë i mirë, mund bëhet dhe një arkitekt shumë i mirë. E një arkitekt i mirë? Shumë i mirë, mund edhe të mos bëhet një vizatos dhe piktor shumë i mirë. Shumë në Fakultetin Arkitekturës në shtetë,
Të gjithë ata që kanë mbaru licencë artistike ose akademi të arteve i sulmojnë. Pse? I sulmojnë. Prej natit. Pa. Dhe i thonë madje që ju s'bëni dot arkitekt se jeni piktor. Ndërkohë gjithë historia e njerëzimit, piktorët dhe vizatuesit më të mirë kanë qenë arkitektët më të mirë. Po. Po, po aty jo. Te ju jo. Aty jo. Te ju s'bëni. Jo. Te ka jo s'bëni. Edhe mua më ka ndihmuar shumë si piktura, si arkitektura, qoftë sa do që gjatë që kështë çuditshme, po edhe në Portokalli. Qoftë për të ndërtu karakteret, qoftë për të grimu karakteret, për duke folur me grimierin, me Mont Lakun, që dua ta përshëndes sepse është me të vërtet një talent shumë i rrallë. Qoftë i grimit është unik në Shqipëri, ndoshta edhe në Ballkan, do të thënë prej atij jemi në pjesë e suksesit ton, të gjithëve në Portokallis, është ai Mondi. Është ai suksesi i heshtur që s'flet. Po. Edhe më ka ndihmuar jashtë masë shumë piktura për ndërtimin e personazheve, për ndërtimin e rekwizitave të numrave. Apo ai punonësh edhe këto në po. Portokalli apo? Po, kur je budallaj bën dhe këto gjërat që s'takojnë ti bësh. nga Meraku. Nash, çdo punë e tepër ti kam të gjetë dikur. Po, asgjë nuk shkon dëm. Ja. Çdo përvojë, qoftë edhe e keqja, po pra. Është një mësim. Nash, nëse se pagu edhe për çato nasht. Po. Ty të kam et përvoja. Shumë jo aty në Kori. Koritja thonë të na. Po, fiks. Edhe në vizatim, unë për shembull, jo shumë veta e din që kam filluar të vizatoj që 2 vjeç e gjys. Kur shokët shoqet shkonin lozën ke kopshti, kështu unë merra letër me ato lapsat e vegjël që gjenim në atë kohë që s'kishte as bukë. Me si gjenin ca lapsa të thyrë me ngjyra, edhe filloj e vizatoja, bëja edukatorët, bëja shokët, shoqet, okay. E kisha. Dhe u jam gjithmonë më njohës prinderve, që ma vazhduan, vazhduan të shkollim, po, sepse shumica shoqërisë time ishin gjithë dhe beqonin doktor, dhe beqonin inxhinier, dhe beqonin Edi Ram, ambasador, po, dhe bëj Edi Ram, qonin, edhe mua më ndoqin, dhe më ka shërbyer është masë shumë. Dhe fatmirësisht, të gjithë ata që kanë këtë talenti për të vizatuar, pra, kështu, kanë një gjë shumë mirë. Në një botë ku çdo gjë është e zezë, paktën, ose e shohim ne të zezë, që kanë energji negative gjithandej, ti mund të mbyllësh në atë mikrokozmosin tën dhe fillon bën një pikturë. Me pikë të bardhë. Po. Me një pikë të bardhë, Elis. Me pikë të bardhë. Ose një muzikant fillon këndon, një instrumentist, luan instrumentin e ti. Pra është një shkëputi nga realiteti që është një fat i madh. Kush e ka? Apo jo? Lëra, pa lopsa nuk pili bëj ke komën që thot populli. Kënë gjdo gjep, ti imi në gjeni laps një, stilë laps një, këshu, kur gjeni një moment të lirë, këshu në zirë një letër, filloj vizatoj. Shka? Qa tjetë? Gjithë shka? Portrete? Pejsaj, po. Pejsaj, ma shtila ti do ma tjepër? Portrete në pëllqinë shumë. Apo? Po. A ku i pia bën portretin këtu sonte? Ja, ty tani. Apo? Po. A do na mandaj? Do bëjmë kështu ndërkohë që ti më bën pyetje. Hajde. Unë do të vizatoj dhe do vizatosh ti mu. A Edi Rama ona? Edi. Dhe vetë ato në marrëllavi sta bofra me numra se e du matematikën. Shka është kështë të plerë? Zërë të dush. A më bevim dhe mi ko, 5 minuta për shumë. Mes me livritur, a? A? Mes me livrit. Dhe mund të lëvizh, vëm gojë. Po dhe trupin jo. A, trupin jo. Që do trupin? Sa është bëshku desha tjerë, se të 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 kokën. O, kry. Ndërkohë dhe mund të pjesësh. Për momentin shka e të vizatu? Për momentin jemi ke kollarje. Flori, derisa ti e të vizatu, unë ty për të pjesë një stand-up komedi kur... Në Kenya, për të të konë. Po, Keni? Po. Shakibu atje, bab? Në Kenya, ishim me një grup shokësh, fotografësh, të jetës e igrë, edhe ishë një nga të ullëtimet që... Në slevret për borë. Falë. Që shë mëndon për femna, si më të të vizatu trut, me së mëndon që mëndon, he ke mëndon për femnave, dilë të të ka. Zdima me ku diunë me vizatu poshë besën, qështu që, qështu që, në Kenya, qështu që, shka po më në Kenya, gjeshin e malë thabona. Fatkesisht kuptuam që Kenya nuk e njef Republikën e Kosovës, si shtetë pavarë,
dhe na hapën shumë probleme rrugës me shokët tanë që ishin nga Kosova. Okej. Okay. Dhe moment fundit i zgjidhëm, ishe një përvoj shumë e bukur se kemi mësuar të shohim kafshët e Afrikës vetëm në për kukla. Okej. Okay. Edhe të shohësh nga e që afër, e të jetosh edhe jetën që bëjnë Afrikanët atje, është pak këthim në Shqiprinë e viteve 90. Ta. Mhm. Mi ka bën si një shah që stavno veshin bashkëbirë se Tusi. A ki si telegraf pa vetë apo ja apo ti bëj sy të zi? Bëj, bëj. Shumë person. Shumë person se më nhall. Tani po shoh me kujdes se pas kemi ikur me vrim. Normal. Futuj? Më unë e ku më mrejtë e të sytë, po ta shë është mirë, mi gjithë qitë njërë që e ku më vizatu une, jo këta. Që e përso? U kryj. Mje e kënë qëto... A pjo toka besi ftyrën qofsh me qëkë, që e ku vizatu unë. Për tu të dëmja bota është kryjt. Pja huqi. Mira. Lëçka. Je shumë mirë. Mirë, mirë, nuk e kesh. Po e kërkojnë që ta shi si punim. Okej. Okay. Sa ishet? Qështu që? Mikrofoni ndimi vizatu. Po ta shë, 2-3 pulla qëto. Mirë është, që vla, e të smarë se e shkryu, në kush se në gjithë që kush shkryu këto. Pa am levize të shi. Opa, pa am levize. Aroma. Do të shkojmë më shtrejnë. A e më shtu të dikon? Mbarun pytet? Jëm të shru diqka. Jëm të shru diqka. Flori, stand-upin kur da mi bon? Kosovë dojnë shumë. Për në Gjakovë, për të garantoja, 2000 vetë e ki në salën në Palat Kulturës, edhe po ashtu në kretë Kosovën. Stand-up, Florian Binaj, solo. Kur? Besoj në basë shtatorit. Okej. Okay. Sepse këtë periud duhet të kushtoj pak edhe familjes. Familjes? Balli paska kushtu 3.000 paska? Po. Po, 3.000 një ore gjysë pundun, nuk... O. Që kjo është aja puna, më përnu një mujë, mu pagu i ditë. Bravo. Po, së shë puna vetë me i bë, puna është edhe me i nejtë afer. Unë kam qefë tjeri sa më afer fëmive, të kemi sa më shumë kujtime, se në fund tjetës, ne thjesht kujtime kthehemi. Po pra. Kështu që sa më shumë kemi, aq më shumë do jetojmë basit në tikim nga kjo botë. E kanë pyet një personazh botënor për këngëtarëve kështu as tinga kështu, thotë se para gjon ka shumë parë, thotë para gjon, po po investojnë në kujtime. Po investojnë kujtime, bra. Mm. Unë mbarova. Isha kokë buka, o kam dokë futi e kom grus, po gëzojmë i livrit për ti. Ke dalë shumë bukur. Për sa o bëgja? 4 minuta jemi dhe të shi. Huna ti ka marrë 3 minuta, vish huma. Vetëm huna, po. Baro. Unë a di kërë këmë kërë aja? Kështë thoni dhe ta pedagogë që u bisnin. Po ndokë që se kom as i pikturë, as i portret të ebin, kërë së më ka vzatu. Ja njësë që dediku e lishin. Mesa i skulptur ba ka bo një djallë në Gjakovë, kena edhe është njemi pas më safira ta. Bakia. Barun. U dhe këthim? Që kam një në basë ku i ki. Unë edhe kumë shkru. Kështu do të duhe të duke Florian Binaj. Këto a kanë bukesh. Se këtu mirë je, këtu e super. E jam shumë i sigur që e jo të dushit dhe më shtrejmë se kjo. Normal. Na jo të kësha ki po? Ke qenë duke pa mutu, mi zato. E ke dhe me emri, tënde dhe me emri në tim. Mund të thush edhe që e ke po ti, po kam shujtë në autograf. Pra ta. Po. Florian Binaj. Kujtim i bukë, që pa të në shkruj? Mund të kemë dhe unë kujtimin? Jo lutëm. Në tim? Po shkruj emri tënë.
Nu fac așa, po. Nu fac așa. Një qinqe e kapim. Komi, po. Ha? Ketica, ketica. Shhh. Thuhet ke gjiri lalsit. Po. Ndodh shpeshtu në oksigen. Po. Dalin për kontaktit ta. Shef Flori. Faleminderit. Ja, shef që nuk u zum. Edhe pse ishim ndryshe. Po. Asin pikturës jem gjeloz. Asin humor. Se je bash baba i skenes. Bash të kohije. Ja, shumë faleminderit. Për bes. Edhe të kom pa që je njëri mirë, pa nëjtë korbe ty, mas ne e kuptova, që si akum huq. Që si akum huq. Thash edhe njerës të ndopin bënin e për Kosovë, se doj njerës të shumë edhe kanë shka njën për tje, shka dëgjojnë, sepse kishe edhe shpirtin me plët patriotizm. Shumë faleminderit. Djalë që s'njën shtrohësh, nimojmë edhe na me t'i reklamu edhe me t'i bumi me informu njerëzit. Shumë faleminderit. Është një nga planet bashkë me programin, thash, është stand-upi, i vetëm Shqipërit, po edhe në Kosovë, sepse fatkesisht në Shqipëri ka shumë pak televizionet Kosovës që shihen, që bërcilën. A, ki ngritë zonën edhe për këtë punë? Nuk e di pse, faj është i televizionet në Shqipëri, që nuk e di qa presin, që ne të shojmë më shumë televizionet Kosovës në Shqipëri. Nëse na i bojmë disa emisione shumë ma dopë se Shqipënia. Shkri dhe ka nuk a lidhje. Shkri të mësu dhe na, që shini mësu ju dhe kur për Itali, se për janë me. Ska lidhje. Do të me nalimuni edhe. Do të ndimojmë njëri tjetër. Po pra. Duhet që rinia shqiptare të di që ndodhë me rinin shqiptare në Kosovë. Po pra. Jo duke ardhur, duke bërgjit të kilometra, po duke parë në për lajme, duke parë në për emisione, duke shkëmbyri, det, mund të njën më shumë njërës, mund dali më shumë qifte. Po. Më shumë martesa. Po pra. Edhe pse jo të kemi një festival. Humoriada. Humoriada, po. Pra shemë, allë ku pas si të ide, kishim qef mi bo, dikur mi mund vjetë kajtë humoristat shqiptarë. Një javë ditë, së kur kjo doku festja që shështë. Dhe kjo gjë do... Mi bo për shemë, Flori mi bo që ta. Po te? Kjo gjë do shkërmoqi edhe ato dalime që s'po vijun të bëj humorën në Kosovë se ndoshta s'kuptojnë, ose s'po vijun të bëj humorën në Shqipëri se ndoshta s'kuptojnë. Duke rrahur veshin më shumë me emisione, me programe, me njëri tjetrin, do kuptojmë sa e pasur është kjo gjuhë, vetëm kaq. Po, sa dialekti, sa zhargoni është, këtë pasuri për mu. Pasuri. Që shtu një vlonjat babua, se më s'pim suha dhe këta na. Po. Jo, falë mirë, thuj babaj, jo mërë baba, babua, babaj, babi, këtë tona. Këtu dalim të ka jo që të folim shparë, që sepse ne kanë thënë fqinjën, që dialekti është turp. Po, marve. Është turp. Po, që është kjo e folim shu? Kemi miqtë Kosovës që vinë në Shqipëri për piqen të flasin gjuhë letrarë. Jo me folë gjuhën të atë. Jo përse folë temën e folë. Me di. Gjethë folë temën. Me di që të dialekin të atë. Edhe këptoj komplet shka për Shqipëria, kuda? Të tjabi krasim bugur. Hajde. Sa po kemi në gjuhën Shqipën? Sa po? Fjallin po. Se këm gjemë e numër, po... Ja, të bëjmë të shi. Oke. Kemi po. I vetëmi i venë që ka i po me të sithme. Dhe që shkruat kja? Si shkruat? Jena, po që në femeni, kur ka ne të bitë prej gjinit, u betë kja. Ska, s'ka, s'ka, hajtë. Sa po e o bon 4? Unë kam numru i ditë me qëtësi, bashkë me të shokët e mi. Edhe më kryu 5. Në kandal ke 7. 7. Në kandal diku ke 7, bashkë me të shokët e mi. Po, Kosovë po është edhe për shamëllë. Bese ma bidon pak uj, jo më qëfar, po o kjo. Po, mërdro. Që u bo e gjashta? Ufa. Po, aha, aha, po. Po që edhe po, edhe një po qeter me të vogla shkrune. Of ma. Of ma? Of ma. E kemi në, po, e kemi në, ande nga Shqipëria. E jo, ja, kemi në pak, jo. Jo, jo. Po? Sa... Salojën, ka. Plëse ki të poja dhe lumin po, ki në halë rrugë në Itali. Po, po. Më thonë në bomë, vaj. Shqiptarët... Që kjoj bje që Italië është shqiptarë? Po, kanë kalu ata turistat të të kanë thënë, që është kjoj lumë? Po, po. E dhe mune... E ka vetë, që kjoj lumë? A ka e njën jo, kjoj ka thonë po. Po. Edhe ka vetë po. Po. Se jo ka pasë. Po fjallë e mërë, për shumë. Po, gëtë gëtë. Po,
Po, mer. Dhe vini të ujtë, merë një mer. Atë marmo thonë, mer. Thonë, ta shqipëri qënë mer. Në Itali thonë marmo. Atë marmo, mer. Po, da, këtë bota, bre? Këtë bota shqiptarë? Anglia, marble. Ke marble. Ke marble. Po, ke marble. Ska nevojë mo me marble. Marble i thonë mermeri. Që ta mi spjegon Floriani. Masanaj tjetër, shka kena tjetër. Okej, okay, zhvillon dikimin tonë, jo po. Ndikon në Shqipëri. Për mu lidh, masi politikan s'pa mujnë mi bo bash, duhet mi bo na, kemi mi bo na. Na në oksigen fëtojmë shumë shpesh, mësafir nga, s'pa thëmë nga Shqipënia, po nga Korça, nga Vlora, nga Tirana, nga Kuksi, nga... Ndikon e Flori, se na duhet kja neve, se është knatësi dhe pasuria, po. Po. Që edhe një po. Po. Ke për da majtë men? Për da majtë men ti, shnoj, tetë. U bëm tetë. Flor, a bën foto, gazetarja duhet e qitë një foto, je artist shumë dimenzional, shka do që del, ti kime komentu. Hajde. Tirana, apo? Po. Po, Tirana që ka vla. Po. E lumi. Tirana ka ndryshuar shumë, sa që vlajim që është 11 vite më i vogël se unë, nuk gjenë më, gjërat që ka parë ku ka qenë i vogël. Pa. I ka lërzu sanat e vjetra, për do më thonë. Thënë... Që kanë pas vlerë. Shumë gjëra. Shumë gjëra që kanë pas vlerë, por edhe pra ka ndryshuar shumë, sa që po ta shohësh nga lartë, gjanë sigur... Zjat kokën i kazan plerash shef depozita, shef antena, shef kish ndërtim, shef... Gjanë sigur gjërat janë hedhur aty. Nuk janë bërë. Edhe fatkesisht ka Po zhduket prej shumë vitesh, po zhduket ajo pjesë e historisë, pra nuk, ne nuk kemi që të regojmë, do themi këtu ka qenë një shtëpi e ndërtuar nga italianët, këtu ka qenë një shtëpi e ndërtuar nga osmanët. Ska mua si heqa? Po ngelin shumë pak. Dhe, dhe Tirana dhe Shqipëria po këthe në një vënd ish. Këtu është ish ekspozita Shqipëria sot, ish Sheshi Shqiponja, ish kjo, ish ajo, ish, zdo që është ish. Ishtë të na i thojmë pulës. Ishtë? Për me largu pulën i thujë ishtë. Po. E pula nuk ka nëjë simbol i mirë. Por me e thirë, ishtë libet ishtë. Edhe bashkë me zhvillimin, është bërë një qytet shumë i shumëshëm, jashtë zakonisht. Fëmijët nuk kanë ambjente, janë shumë pak ambjente dhe janë largë. Largë në përcepa, po. Ku duhet bësh një orë trafik për të shkuar atje, duhet gjesh, të kesh fat gjesh parkim, se edhe parkim është problem botëror, jo vetëm Shqipëri. Rrugët po ngushtohen. Edhe a se keni zgjidhë jon kur në Kosovë keni zgjidhë parkingin? Si keni zgjidhë? Me parking tonin. Ah, okay. Me bidon. Veni bidon se ne bidon e çesë. Po. E di. Do të thonë se kanë qenë me arkitekturën e Tiranës, si arkitekt tash po flet Flori. Mund të ishte zhvilluar siç kanë bërë, ne mjafton të kopjojmë çik nga qytetet e tjera të mëdha europiane. Kopjojmë pak. Franca ka bërë një qytet komplet të ri, La Défense, e ka Parisi, e ka bërë në periferi. E ka zhvillu komplet atje, nuk ka prish ndërtimet e vjetra. Po, pra. Se do bëjmë të reja, sepse i bje të prish historinë. Dhe mu vje ke që fëmijëve të mi nuk u tregoj dot lumin në periferi Tiranës ku unë jam rrit, se nuk gjen fare me atë që unë kam parë. Lana, po? Jo, lumi Tiranës. Se lumi Tiranës, ka dy lumej. Lana është Lana është thjesht një tub i zhveshur. Kur gjojës është ta? Tub i urave të zeza i zhveshur. Që dikur ka qenë i pastër, dikur ka pas dhe pesh, por është sot ashtu si që është. Edhe është tub që është një arteri dhe aqe madhe mes për mes kërë qytetit. Edhe është më urat zeza. Që të zeza të palatë. Që të dalin, a? Po. Mund të ishte bërë shumë mirë, mund të ishte rritë shumë godina, sepse bota nuk i ka shumë gjëra me vlerë dhe i sajon, ne i kemi dhe i shkatrojmë. Edhe kjo është i fatkesi që dhe fatkesia tjetër më e madhe është që çdo gabim të qeveritarëve e pagu qytetari, dhe çdo gabim qytetarëve e pagu prap qytetari. Pra, çdo lloj gjëje të bën qytetar, e han qytetar. Ata qeveritar, qytetari pagu në fund ditës. Dhe prandaj këtu vazhdon e gabohet, është bosh stresa gabimit, kështu mund të gjesh dinozaur, po është aq shumë e madhe është bosh stresa gabimit. Por prapse prap është qyteti ku jam rrit, Tiranë. Po. Edhe aty ku nuk janë më ato gjëra ku që unë i mbaj më, kur kam qenë fëmijë dhe adoleshent, prap kur kalojnë ato rrugë,
i shoh me sy të mendjes. Qysh kam i pas se, a kemi më foto? Prishtinën, a ke pa, t'ka pëlqyra këtë këtuar Prishtinës? Planin urbanistik, qysh duket? Mu më pëlqen një gjë që ka zona që është e ndërtu me mirë, ka zona që është e mbi ngarkume. Arkitektura Prizrenit? Prizrenit pëlqen shumë. Shumë, imagino do të Prizrenit ashtë që të prishin gjithë shtëpitë e vjetra, se do bëjmë një hotel, se do bëjmë një pallat të lartë, se do bëjmë këto. Po, po, na bërë i hije këtë pallati, pa e prishim dhe ne këtë, ta bëjmë dhe ne i pallat më të lartë, po, i bënë hije këti e... Po, ma ka zonë pamin, hapi marë edhe unë. Do më thonë, arkitektura Prizrenit cila është 500 vjeçare? Ajo që është, a kuptonë sepse... Po, delë ma mirë se e sodit. Po, sepse... Sepse... Keqa të regonë. Kërë një pallat i thjeshtë, ose ke qenë tretarë, që dhe të regosh? Kërë që e shoqja ime shkon në Francë, edhe i thot e i me varkë, dhe të qëjmë sot, thot, të këshpela e flokëve të Napoleonit. Dhe paguitëm 50 euro, për që u ke shpela. Dhe e cëmë tha një orë me varkë, dhe shkuam në një vënd, që një shkëmbë ishte një qare vogël, tha që vetëm dora mund të futi. Flokë, që atë e? I ka flokë aty? Jo, tha, s'ka flokë, tha. I ka pasa. Por shkëmbi gjanë si kaqorelat e Napoleonit. Që ti paret? Po pra. Po. Ma borëm idejnë dhe ty, paret dashtë të më cullin aty, të muzeu i musteqeve të Valbonit. Po. Ty e musteqit, e musteqit se janë. Valboni ka marrë për veti. Po. Na kreti, Shqipnia ka detë. Po, shumë detë. Ishtë dashtë me jetu kretë Shqiptaria prej që ati deti. Vedëm Saranda ka ndërtimin fiksi Monte Carlo. Vedëm Saranda mund kishte qënë një Monte Carlo e dytë. Po. Identike. Me si përfaqe, me relief, po detin e ka më të bukur Saranda. Ma të po. Nuk u bo. Jo. Nuk u bo. Vlora ka gjithat vibrat jetare, prap kemi në fjerësh në derë dhe lumit Seman që hidhen naftë pa fund, në gjithë ish fabrikat naftë pa përpunuar. Ke shkumbinin, ke plastik, se probleme më i madhë sot është dhe plastika. Sot në gjdo lumë nuk shef më zdoj që në për pen, për shef qese. A, qese të shtektarë, jënë do të kaltër ta që vijë. Po, ato jënë, e kanë një shep të fort ato e vërë. E dekje, po. Që ato jënë. Edhe i shetë aty, gjdo stim, kanë qënë dikur shkës shtektare. Ta shi këtë gjdo stim, gjdo stim, po. Edhe nuk hajnë, a gjerojnë. A ka dhe lakurisha kësi keset zeza? Po, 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 ka dhe. Lakurisha dite, dhe lakurisha nate. Pra, ne jemi të bekum nga të gjitha anë. Dhe nuk është që di që fshinje tanë kanë bëllë luft me në morë ato që nga kanë morë. Po. Se, ja di më shumë lerën ata në i herë se ne vetë. Shumë të në rasteve ata ma shumë ja di, si se na. A shumë serio të bëmë. Na është bërë, ma është bërë burë, pa e gani, hajë që hajë folë si polici, hajë. Jo, jo, pëse? Unë kam qevla me folë me njerës dhe artistë, si artistë ki ka zhu vetën 1 milion herë në skelë. Apo polici? Sa ki bërës bërë rogës, pa di me ka zhu. A je i martun, polici? Po. Me kam. Me grumë. Po. Tonën, a? A të qëtër kujë? Timë. Sa fëmime, ta? Sa të kisi shvetim? Dë. Emnat? Reqel i Kolinozi. I madhe Reqeli, a? Jo, po, madhe Reqeli. Se Reqeli, a kënë gjithë? Refije dhe Qelik gjyshët. A po? Kërë Kolinozi? Bashkimi, grus, time dhe imi. Kol dhe nozmije, Kolinoz. A, Kolinoz, Kolinoz. Kolinoz, po. Kolinoz, po. Masi ha Reqelin, la dhomën me Kolinozi. Me Kolodon, po, Kolinoz. Cilin e do ma shumë? Grun. E aj kolega jo të i polici vogël? A ishtë beqarë. A ki shaka ta? Si polici? A adonë shto? Po, po. Cilin e maj përgatitën për shërbim polisor? Pa diskutim unë. Pse? Shidi. Shidi. Po të kumpaun ty disa re i rëzu në skenë, falide i rëzu, du më thonë si e normal. Pse? Ka qeni shkryt me. Në rëzu, a? Edhe ku shkryt duhet tjesh me ledzu. Po. Pa, e ka vendos. E këj vogli pse është beqar? A i shërit në hije i shketis. Për në ka këllë kash. Se ka këtë dili. Yes. Qe, apo a fjellë ku mërë të bërë, që për ta. Edhe pak të Edi Roma, për hajde shëve vetë Edi. Sve dana. Dojnë publiku? Edi, Edi. Publiku më ka qepë të ti. Edi, Edi. Sali Brishin? A ti du të njërë Sali? Jo, e imitoj në radio. Hajde.
Se me ftyrë kështu tash nuk të lëshë duhet. Haj vesh zonin. Muim na imagjin. Unë do të thoja që ajo që e dvini zi, po përpiqet të bëj, është skandalozi. Është më zezë se zeza. E nëna gjithat zezave. Po po, jo, a. Në fakt, sa liberishën imi përpjekur, gjitha imitojmë që kur imiton të Agron Llakaj. Po. Që ka qeni pari që ka imituar. Agron e bëjke bukër shumë, a? Edhe të gjithë përpiqim të imitonim, atë që imiton të Goni, se vedhë maqë mund të arinim. Okay. Pasaj, personajët që imitojnë ka dhe gjithë që ndryshojnë. Edi ka qenë shumë i zhdërvjellë në fillim, ta që është bërë... Nisoj. Në gjdo faqe le të zonë një fjallë. Një fjallë. është bërë mëri nga daltë. Ndërsa Berisha është si reaktor bërthamor, në më thëmë. Nuk shosë atë korë. Për moshën që ka, është abicme. Nuk nalët korej, pa të dala. Ka u në tha, jo, Sali Berisha. O budalej, po. O budalej, Sali Berisha. Dë më thëmë, dujmi këptu këtë perpetu mobile. Që është nalët korë, edhe sa gjënë kur gjohë. Flore, që shkallove së në te? Shumë, shumë mirë. Pra një ma? Sinqerisht. Ishte një biset, sigur, një femi prej 20 vitesh. Edhe bjerë dhe energjia pozitive këtu, edhe jam kënaj shumë, edhe shpresoj që brënda këti viti, ose mos këtë vitin tjetër, të ftoj ke emisioni. Edhe vive krasi shumë, shumë falem dhe. U shëtit kur që më konë në përmisione, më ka pas tu Ermali, jam bërsht Ermali, Albandu Dushi, Rudina, ku jam konë vështë, ku jam konë qëtër që si më konë? Po, ju konë bërsht, po, të Flori, për ma po. Shumë, shumë falë. Për ma po, dhe kur të vi, po, po, librin e kemi tash, ja, nuk harrojmë na. Po, po, mundon me në mësu gazetar, neve, humoristave, ma shumë për ma qesin godin. Du të këtu batutër. Pa, pa, librin, mësarra. Ska fajt, i dok na budol, ja arsytojmë, a? Që, budol e mësarra, vashë e kështë të folë. Të Flori, po, ku jëmë konë që, ku jëmë konë që si më konë? Flori, që shkomi pasem një emisionit, titullin, nuk kam uqujtë, halë, a? Nuk e kam vendosën dhe. Në radio ki Rikosheto. Radio që të Rikosheto. Rikosheto i bjen, mu përplasë reflektivi, po, po. U thibi i plumit, trajektoria plumit. Kam 16 vjetë që... Me Salsanon? Jo. A e konë me Salsanon? Ka qenë po, ka qenë dikur Salsanon, ka qenë Adi, ta shia me Egi Laknori, komediani që është të kë Klani, të kë Klanifornia. Oke, njërë për tyre, se i konë po, po se me Erna. Dhe me kolegun tim, DJ, Indri DJ, që ka qenë dhe i bashkuftarë me mua. E ki... Për ditë shëmë jo. Êshtë njërë një avë, tre orë, live, dhe tani ndiqit edhe në Prishtinë, në Klab FM Kosovë, në 101.7 MHz. Mund të adgjoni, është shumë i këndshëm. Florin e pas këtë në Klab FM Radio, në Kosovë. Në Kosovë. Së po thonë e një të radio. Ta shisa është hapë. Po. Edhe në Kosovë, edhe... Qarë temat trajtoni atë është? Gjitha, të gjitha. Me humor, apo? Me humor, po. Shumë, temë që kemi këtë javë është që cili është për qarë arsye dhe ju lente partnerës e partnerit të trahtonit me x-ën së psilonë. Pra se gjdo gru ka thot që filanja, kjo ferma është aqe e mirë, sa që dhe leja dhe burit të trahtonit. Po. Po jo gjdo bur, jo gjdo bur. Po, ta zëmë që po. Kjo është tema për shumë që do flasim. Flore, kemi në një regull kështu nga i lartë? Po. Nga i lartë, apo i që është më lartë? Ma i të lartë i të lartëve. Një lartë. Një libra, në ke pru libra? Nuk e kam pru, por mund të blesh libra. Që që kam një? Êshtë dosja hë, nga Ismail Kadare. Okej. Unë e kam lexuar në mënyrë të rrufeshme dhe më përfshiu aq shumë, sa që unë bëj fluturim, sepse nuk më shkiteshin syt nga libri. Edhe bëm fjalë për dy gazetarë amerikanë, të cilët sa po kishin blerë makinën e parë që regjistron të zërin. Dhe këta kishin studiur në universitetin e tyre që i vetëmi vënd që ka ende poemat e Homerit është në Alpjet e Shqipërisë, ku këndohen ende. Pra, të regon për këngët e arrova, si qënë këta që këndojnë në Lahut,
Lautarët, na i thojmë. Lautarët, po edhe këto... Ha? Rapsodit. Rapsodit. Okay. Rapsodit, s'pon vite. Dhe marrin të makinën, gjithë kursimet që kishin, bjen të makinën, vinë në Shqipëri, kërkojnë në përfshatra dhe bashkë me përshkrimin e mrekullueshëm që bën Ismaili fshatrave tokës shqiptare që duke si ku jetë në mitë e legenda të stër vjetra, arrin të gjenë rapsod, t'i regjistrojnë, dhe ndërkohë që të bëjnë këtë gjën, hapet lafin gjithë qytetin që çaj janë këta me këtë makinën e çuditshme kështu, dhe vinë priftri serb dhe pyesin çfarë po bëni ju, dhe pse po i regjistroni këta. Dhe në fund, arrin serbët nëpërmjet disa shqiptarëve të tjerë të bëjnë që t'i aprishin gjitha incizimet që kishin bërë. Dhe shumë pak minuta nga ato, arrin t'i çojnë prapë në Amerikë. Dhe është për ata që kanë kohë dhe dëshirë me kuptu se kush jemi ne, është vërtet një libër që do ta këshillojë të gjithëve, se do na bëjë vërtet shumë krenar, duke ditur çka kemi ne. Domethënë edhe incizimet se Flori po thotë regjistrim të na përdorim fjalën incizim, dy preferit serba, po? Po, kanë vinë për mendimin e shqiptarë zezave, po. Disa shqiptarë zezave kanë prish incizimet, veç mes milion mi pa bota. Mos mi pa bota. Pra ndaj edhe lahutën, e morën ata e vjedhen prej nesh. Pra më nësë sa e menojnë, na i kemi si shfrytëzojmë, nuk i përdorim për mirë o fjala. Po pra, bota si ka dhe i sa jonë, ne i kemi dhe i shkatrojmë. Kohë më parë në armi, i djekë incizimet që me hupë gjurëm të lahutës. Të alpeve shqiptare që alpeve shqiptare... Dhe bia më e madhe këture dy studiuesve ishte që qëne Homeri që thuat lartë dhe poshë është grek? Po, në alpe. Recitohen rapsodit e ti në alpe shqiptare. Pa, pa, pa. Qysh, pse? A jep spjegimin atë, Smaili? Jo, du t'a blesh librin që t'a kuptosh. Atë, du shmilon parët e tunelit të? Po, po, pa tjetë. Pa tjetë. Me bu mu hapë që t'ashtë nga i derë. Kush vjen? I kemi dy dyrë shtu. Po. Nëse hapet, kush hyn? Delia. Bravo, bravo. Po, na nuk e hapim se ka shumë dele, të na dhe të ju. Po, po. Ka shumë dele, të na dhe të ju. Ne kemi dhe delegatët që janë dele gati. Po, gati po dele. Po, po, po. Gati po. Delegatë dhe depotet për Shqipëria, po? Vinë delegatët e partijës që janë delegatë dhe thonë që thot partija, po, surdonë. Delet gashme. Po, delet gashme. Bravo, manin manë qëta të Florit, vlenë edhe për Kosovë, për depotetët, delegatët. Po. Dele e gashme. Po, dele gashme. Sajë që thret vjen nga Amerika, në këtë dojë qytetit? Qile dera, del, delja. Po, edhe pyet aji. I kryetari partijës, zë be që votove për mu? Be, të dhe. Bërbe që votove për mu? Be. Se sa bukra ka liva. Ki bërë në rake pik? Jo. Asi ki bërë. Florian Bina, i meni, ma i këndshmi portokalis. Ma i këndshmi humorit, po përbes. Shumë falem dhe. Natural, po përbes. Ku më kesh shumë me ty gjithmonë, me policin. Edhe i vogli u përshtatë bërë shumë mirë. Shumë mirë. Ergjusja, Jürgen. Dhe e thrasin gjithë Gjoda. Gjoda? Po. Ha, dy gjermat e parë ja kanë marra. Jo, i kanë thënë sepse në Akademi të Arteve të shohin si student edhe thot ti dhe bësh një besim i arqëm. Oke. Ti mund të keshëm një Flori, për të thrasin besim. E këti? Po, edhe ti thrasin, ti dhe bësh një gjevdet ferë i arqëm, dhe thrasin Gjodu. Gazben Gjoka, ku është aj aktori madhë që e lujke Kosovare, që të ke kaja në Shqipe që të ke? Ku është aj? Vazhdojnë tjetë pedagog në Akademi Arteve, po, profesor. Në fillim ka pas qikë skepticizm për portokallin, se thonë të është gjë e kolajt, po kur erdi e pa vërtet sa e vështirë është bësh atë, tha, më falni, respekte, tha, që nga vërtet sfitë, se nuk është e kolajt, njerëzë nuk i bësh kolajt për qajt, po për qesh, Ska fa, s'mun me kesh me zërë, ja. Që këta sonë të keshën me ty, naturalisht gjithmonë. A të përqej qëtësia në oksigen? Shumë. Energia? Me vëmendje. Edi, falinere që ishë në Kosovë, të me që tua e Kosovarë. Ju, falinderoj, edhe unë juve, dhe ju presë,
Vini ke mu. Ata këshojmë Florin është vulkan i pashtërshëm, mirë po kësaj rrodhe, be që ka qëtërë bëmë bisede dhe edhe serioze dhe pa të qef me dëgjuni. Duhet flasim qive seriosisht. Një artist i cili edhe është patriot, se nuk mund është përqenë artist pa qenë edhe patriot, pa adosht edhe pa kritiku të jeqen. Po shkojmë une si Albini me gjithë isën, në edit të këshujmë shabëbojmë. A pe Balkani, që shkë Balkani shkyrë, a? I shqyrë, që shta? Balkani shqyrë, po, jo i hapur, po i shqyrë. Qashtë, s'na duhet një dhaja, s'am heq, as Kosovës, as Shqipis. Ata le trëmbën nga Shqipria madhe, është Shqipria naturale. Naturale, s'ka ku ka Shqipin të madhe, Shqipin natural. Që shka falë? Zotë. Flori, polici, polici kolla, koll, etja, etja, Florian Binaj, falinderit shumë, Flori. Falinderit shumë, suksese, të fala. Shqipin son, të fala Kosovës ju i përbëj, unë edhe i bonë edhe ti, edhe shqimin në ditë edhe matë mire për shqiptarin kështë. Shumë falinderit, falinderit gjithë dhe sidomos gjithë shqiptarve, motrave, vlezërve të Kosovës. Të presim me një stand-up komedile për Kosovë. Dë zhujnjë. E dim, që s'nash gënjen. Shqimi pas pak me krizin, falinderit, ishme me Florin. Hajde, Florin.